Bankisë së Tiranës zotin Velia, i cili pret në një takim kryetarin e bordit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim Michael Grano. Agree in public and disagree in private. Critical of Biden today, you would say that what he's interested in the Middle East is a two-state solution, Michigan and Wisconsin. But what if we do this? Don't just very understand, but what if we swap dates? So let's do that. Let's swap dates. Okay, but let's talk to Roger first. Yeah. I mean, dates not in the number of dates, but Është një kënaqësi e veçantë që zoti Grano fërson bashkë me drejtuesit e Fondit Shqiptar Amerikan. Ne kemi pasur një histori suksesi të jashtëzakonshme në dy pika që kemi punuar shumë fort. Një ka qenë ky pazari i ri, edhe këtë fundjavë ishte festivali verës, edhe pazari i ri ka rritur vlerën e bronës, ka sjellë një stil të ri të menaxhimit të një aseti të degraduar, por që sot ka marrë një vlerë jo vetëm ai aset, por gjithë zona e pazarit të ri. Dhe fakti që është mbushur me aktivitete dhe është kthyer në një vatër të turizmit intensiv që po përjeton Tirana këtë kohë, na bën të mendojmë që ishte një investim që ia vlejti. Sot është shumë fishuar, le të themi disa herë vlera që ne kemi investuar aty me gjithë mirat materiale që ka sjellë për rreth 300 anëtar të atij komuniteti të hoteleve, të restoranteve, të bareve, të tezgave tregtarëve. Dhe që po kthehet një pikë referencë edhe për shumë qytete të tjera, teksa drejtojmë B40, shumë qytete vinë dhe shohin këto ndërhyrje që kemi bërë në Tiranë, edhe vizitën e fundit në Bullgari, po tregonim shembullin e pazarit të ri se si një fondacion me bashkim mund të prodhojë një realitet të ri ekonomik. Jam shumë entuziast për këtë. Ndërkohë që sigurisht qeshia mbitort është piramida. Sot piramida është zyrtarisht nga gjithë raportet që ne kemi nga rrjetet sociale, Facebook, Instagram, TikTok, vendi më i fotografuar, vendi më i vizituar, edhe vendi ku kryhen më shumë lëvizje, në sensin që është një lloj mini Mekë ku ngjitjet, hyrjet, daljet kanë le të themi numrin më të madh të turistëve dhe vizitorëve të Tiranës që duhet patjetër kutinë e piramidës ta shënojnë. Ajo që ne jemi të interesuar si të dyja si palë, bashkë me dy kolegët tanë të mrekullueshëm të fondacionit, është se si ne mund të shtojmë ato që quhen add-ons, pra si mund të shtojmë content, pra për të përdorur piramidën patjetër për turizmin, por kryesisht për tumën, për njohurinë digjitale. Sot Michael ne jemi në një situatë ku 1600 fëmijë çdo muaj marrin këto kurse. Është një numër jashtëzakonisht i lartë dhe nuk kupton që brenda një viti do të kemi rreth 20000 fëmijë nga Tirana që do të kenë këtë aftësi digjitale. Pyetja është mbas moshës 18 çfarë do bëjmë? Kështu që jemi në diskutime me kolegët francezë, po diskutojmë me Kolka Kandë, shkollën 22, kryeministri ka ngritur si çështje, jemi shumë afër një marrëveshje potenciale që për mbas moshës 18 grupet si Kolka Kandë ose grupet si Plug and Play, ku ne kemi mundësi që për studimet e avancuara mbas moshës 18 vjeç, mbas studimeve universitare, të prodhojmë vërtet një ekosistem. Këtu janë punë që paguajnë më mirë, të rinë ngelen në Shqipëri, pas ka nevojë fizikisht shkojmë jashtë, madje e kundërta është e vërtetë. Shumë kompani po sjellin edhe stafin e tyre internacional në Shqipëri për të punuar nga këtu. Kështu që mezi pres që këto dy projekte ti nënshkruajmë së shpejti, ne kemi buxhetuar gjithashtu si bashki kontributin ton, dhe ambicia ime është për ta kthyer Tiranën, ka qenë kryeqyteti evropian i rinisë, kryeqyteti evropian i sportit, tani kemi B40, vitin tjetër kryeqyteti i kulturës. Ambicia ime është që Tirana të jetë kryeqyteti digjital i gjithë Evropës Sublindore dhe jemi shumë afër me këtë bashkëpunim. Ndërkohë e fundit kemi një ide fantastike për të lidhur dy mushkëri, dy bronket e mushkërive të Tiranës, që është liçeni i Farkës me liçenin e Tiranës nëpërmjet një parku linear. Jo vetëm kaq, por për të mundësuar që dhe pjesa tjetër e jugut të Tiranës, që është nga tjetër autostradë, zona e liçenit tat, korpusi logjik botanik, me disa ura pedonale të lidhet me këtë hapësirë gjelbër. Dhe dizajni që kemi marrë si propozim nga TF është fantastik. Na mundëson që qyteti të shijohet nga të gjithë, pra ofron një demokraci në aksesin në parqet tonë. Edhe besoj që ashtu si tek piramida dhe pazari ri kemi prodhuar një histori suksesi, unë besoj që qepja e këtyre tre parqeve, tamam si një qendro e gjelbër të Tiranës, për t'u aksesuar nga të gjithë, do jetë gjithashtu një histori suksesi. Kështu që shumë faleminderit edhe gëzuar 15 vjetorin e fondacionit. No, I'm glad to be here, as always, and spend time with the mayor and talk about the multiple projects that we're working on together. And as he mentioned, a couple of them are based on the foundation of the pyramid and the pyramid as a central place for the development of digital education more broadly. And now that we have the basis of the pyramid in place, now we're trying to add on the pieces of it to make it a comprehensive
digital education center, not just for Toronto, but for the country as a whole. And so we have a couple of additional programs like Plug and Play that we can add to this, and 42. These are world-class programs that perhaps we can bring to the pyramid and broaden the menu of things that we offer to kids and adults also to further digital education in the country. And in addition to that, obviously we live in an ecosystem, and everything that we can do together to make the city more livable and more eco-conscious is something that is good for us, is good for Toronto, is good for the country, and is something that's good for the foundation to be a part of. And so we have a good partnership in working together to execute on these things. One thing that I always tell people is that there is no shortage of good intentions in things. What we have is a shortage of, typically, is execution. And our foundation is very, very focused, not on just having good intentions, but on execution. And we get judged on execution, how things get done. And I know the mayor gets judged on execution. And so in the projects that we do together, the reason they've been successful so far and the reason that we continue to work together is that we have confidence that together we can execute for Albanians and for the people of Tirana, and that's the purpose of our partnership and the reason for our confidence.